mbar kombëtar dhe mbar botëror që në koshin e plerave duhet të hidhen pikërisht ata që nxjerrin këto ligje. Njerëzit, ata të cilët nuk e meritojnë që të jenë sot në këtë parlament. Prandaj ne sollëm koshin e plerave për të hedhur ata të cilët do të nxjerrin këto ligje. Është më se qytetarë, është më se normale. Unë sinqerisht u bëj thirrje të gjithë qytetarëve të bashkohemi, edhe policia e shtetit në këto momente duhet të distancohet që ta lejojmë nismën apo shoqërinë civile sot që ka ardhur para parlamentit që të bëjë një veprim tillë qytetar, kaq kishon. Është veprim evropian, është veprim kriminal. Kriminal janë ata që janë në parlament që po votojnë një ligj adhi kushtetues, që po provotojnë një ligj që mbie kundër konventa ndërkombëtare ratifikuar në Shqipëri. Le të vi ministri i mjedisit që sot do të vi me biçikletë, po vjen me makina luksoze për të ndodhur mjedisi, le të përgjigjet ministri për tokat që po ndodhin në Shqipëri, për gjithë ujrat që po ndodhin. Dhe pastaj le të vi të japi shpjegim, në ka Shqipëria plera apo jo? Shqipëria jo vetëm që ka plera, po Shqipëria po i di këto plera duke vrarë mes mundi kancerogjere njerëzit. Përse ne duhet të importojmë plera, ku ne nuk po do riciklojmë dot plerat tona?